mirë se vini në pushime on top. Është dita jone e dytë këtu në hotel Regina Palm, në zonën e Orikumit, më i riu, dhe do të përcjellim edhe sot nga këtu të gjitha materialet që kemi përgatitur me shumë kujdes dhe dashuri. Me dashuri, edhe mua më pas ka vajtur mendja për alegri, tek alegria. Fix këtë po kërkoja. Një mix me frutët thata. Edhe fruta. Jo dhe shumë të thata, këtë janë të njoma. Marova. Një, ose atë gjitha tani, i ke këtu, sepse sa herë që ti i kthehesh, me paketimin 5 ken, ato do të qëndrojnë të freskëta, sikur sa po të kesh hapur kutinë. Sa të mira o jeni. Diqa pas alegris, këto fillon knatësia. Takimin e parë për sot e kam bërë me Ermal Dredhen, është kryetari i bashkisë Vlorës. Dihet që Vlora është një ndër qytetet më të preferuara dhe më të vizituara gjatë sezonit të verës, kështu që një sezon i tillë me mbi ngarkes, po themi, ka sfidat e veta. Absolutisht, mezi presta ndjekim si intervistë. E shohim tani. Nga marrja zyrtarisht e detyrës e Ermalit në krye të bashkisë së Vlorës dhe në makro, situata duket goxha premtuese. Sapo është hapur tuneli i Llogaras, pritet edhe aeroporti i Vlorës është në rrugë të mbarë. Pedonalia Lungomare Treshi tani më trego në qytet si ecin gjërat në raport me turizmin. Kto janë me sy të lirë që un mund t'i them me gojën plot, Ermal. Shumë e vërtet. Në fakt jemi mbërris me turizmin nga fundi. Duke bërë një krahasim me vitin që shkoi, paktën çfarë kemi nga statistikat dhe nga dhënat nga hotelet, është gati 30% më shumë e bukime se vitin që shkoi, kështu që duket një vit premtues edhe kjo që po kalojmë. Sfidat gjithashtu janë shumë fishuar krahasim me vitin që shkoi, dhe këtu kemi parasysh shërbimin ndaj popullatës për shpërndarje me ujë të pishëm apo energjia, qoftë edhe infrastruktura e brendshme rrugore e qytetit. Trafiku mbetet po ashtu një problem i madh, por jemi gjithkohës në teren për të bërë më të mirë për gjithë komunitetin. Ndërkohë përmendë pak më parë edhe pjesën e investimeve strategjike që po bën qeveria shqiptare, ku hap tuneli që është një mrekulli e Zotit, jo vetëm që na bashkon më afër me gjithë pjesën tjetër të jugut, por ka për të sjellë më shumë biznes, qoftë në anën përtej tunelit, pra pjesa e Vërmiut i Marës, gjithashtu edhe për Vlorën do të jetë me të njëjtin efekt, sepse njerëzit e kanë më kollaj tani që të jemi më afër, pra janë atje, bëjnë plazh, vinë për i drek këtu apo për i kafë. A nuk mendon se mund të ketë, po themi, një efekt boomerang? Do vinë të stacionohen në Vlorë, duke qenë se Vlora ka çmime më të lira se pjesa pas Llogaras, të shkojnë atje të bëjnë plazhin dhe të kthehen prapë të flenë gjumë në Vlorë. Absolutisht nuk e mendoj kështu, sepse edhe niveli i turistëve ndahet vetvete. Ka nga ata turistë që ne i quajmë ose duam të i quajmë elitë, të cilët mund të shpenzojnë dhe më shumë, edhe duan një lokacion pak më të mëvetësuar pa që të jenë atë habitatin e tyre, komunitetin e tyre. Ka të tjerë që duan pak zhurmën e duan qytetin më shumë. Që një kam përshtypjen, edhe ata që do t'jenë në dërmi, jam i sigur të paktën një mbasdite, minimumi do t'a kalojnë në Vlorë, apo një darkë do t'a anë në Vlorë. Që një praktikisht ne i qojmë biznes nga të dyja kaj. Vlora i qojmë dërmiut, dërmiu në asjen në biznes. Që një kërë e shikaj. Për gjatë gjithë vitit, keni qenë të angazhuar si qytet, një nga qytetet europiane të sportit, me shumë organizimin, me shumë evente. Praktikisht ne kemi pasur një kampionat pak ditë më parë, në fakt që morëm pjesë tre shtete, mori pjesë Kosova, mori pjesë Shqipëria, mori pjesë Italia. Fatkeqësisht fitoi Italia sepse kanë ndonjë fare eksperiencë, por paktën sjell pak vibes, pra Vlora bëhet më vibrante. Dhe kjo vjen gjithmonë në kontekstin e asaj që ne kemi filluar që nga fillimi i vitit, që është Vlora qyteti evropian i sportit për vitin 2024. E kemi pasur edhe në agjendën tonë në fakt që prej fushatës time para se të zgjidhesh kryetar bashkie, është e vetme mënyrë që ne të kemi ritëm. Dhe ritmi i vetëm në këtë qytet bëhet duke pasur sa më shumë evente. Dhe eventet sportive nuk kanë munguar gjatë gjithë vitit. Ermal, ke qenë ambasador i Shqipërisë në Abu Dhabi. Pa. Një nga qytetet që edhe ai e promovon shumë turizmin. Një eksperiencë tënde aty. Mund të thuash që e ke sjellë në Vlorë? Shikoj, një nga ato indicjet që kam marrë gjatë shërbimit tim si ambasador në Emiratet e Bashkuara Arabe, Dubai në fakt është kryer në një nga ato qendrat ndërkombëtare, jo vetëm biznesit, por edhe turizmit, falë edhe vizionit që kam pasur. Dhe ky vizion në fakt po transmetohet apo po përçohet edhe në Shqipëri, nëpërmjet edhe vizionit që ka kryeministri i vendit, zoti Edi Rama. Ka një vizion të qartë se ku e shikon Shqipërinë në viteve 2030. Edhe gjithmonë duke pasur shikon. Platform. Ne Vlorën e shikojmë po aq të rëndësishme në këtë hartë zhvillimore në fakt që ka gjithë Shqipëria. Dhe nëse thash pak më parë Dubai, kam pasur si qëllim gjithmonë që të ketë sa më shumë aktivitete atje. Dhe jo vetëm aktivitete sportive që u fola pak më parë për Vlorën, por është qendër ndërkombëtare për gjithto, po themi, exhibition, se grupo vjen në Shqip tani. Ekspozita, panajirët. Që bëhen panajirët,
patjetër konferenca shumë të rëndësishme ndërkombëtare që zhvillohen atje, ndonjëherë edhe janë paragjykuar që shtek ai shumë. Po pikërisht janë ato lloje eventesh, aktivitetesh, apo kampionate tenisi po duash, qoftë edhe boksi që bëhen shumë tani, dhe të gjitha ato çfarë bëjnë, ka një prurje të ndjeshme të njerëzve drejt atij destinacioni, të cilat pastaj përkthehen në reaksion zinxhir për hotelet, për restorantet, po të doni ju, qoftë edhe për të zhvilluar ekonominë e vendit. Pra, është një cikël që realisht bën një ekonomi të qëndrueshme. Atë që ne duam ta transmetojmë në qytet, pse jo në gjithë Shqipërinë. Flitet për dy projekte gigante, njërin në cilin unë kam vizituar dhe kam qenë vetë prezant. Po zhvillohet dita ditës, po merjet edhe po konkretizohet, Flora Marina dhe tjetri në Sazan, që është akoma në letra, me sa di unë. Nuk di nëse kemi të reja, mund na i përcjellësh. Flora Marina ka një veçanti. E para do të bëhet një port jahtesh modern dhe kanë përshtypjen që do të jetë destinacion jo vetëm për Florën, por edhe për gjithë ata në fakt që këtë e kanë kthyer në sport tashmë, përdorjen e jahteve. Pse jo ta akomodojnë këtu, të parkojnë këtu dhe kanë përshtypjen do të kemi shumë kompetitiv sa i përket edhe rajonit ton, që kanë dhënë shërbim dhe patjetër do të ketë edhe një nivel shumë më të lartë në investim. Patjetër do të ketë edhe një strukturë hoteliere aty që Florës i duhen shumë hotelet, që do të jetë një merje të hotelit do ndërtohet. Dhe pjesa tjetër është akomoduese. Po kjo në fakt cilën atë logjikën si duam të zhvillojmë një qytet. Prandaj duhet të fillojë investimi dhe shikojmë si një bonus të madh edhe në raport me atë që ne duam të bëjmë. Të mbajmë rinin këtu duke e punësuar. Dhe këtë gjë Marina do e bëj, do të punësoj 700 veta, 700 të rinj që do të jenë gati të punojnë atje dhe pse jo të rinj në Vlorë, të qëndrojnë në Vlorë, mos të shkojnë diku tjetër. E njëjta gjë ndodh edhe me aeroportin që ne po ndërtojmë. 2000 vende të reja pune do të zhvillohen atë lloj investimi që ne kemi atje. Në qoftë se rikthehemi disa vite më përpara, ke shërbyer si diplomat në Bari. Po. Në rajon e Puljas, si njëhet për turizmin, njëhet për ato specifikat shumë veçanta, është shumë i kërkuar nga e gjithë bota. Çfarë mund cilë një eksperiencë këtu në Vlorë? Krahasimoria me Italinë, në fakt sidomos me Italinë e Jugut, është që ne ngjasojmë shumë edhe në të pjesa e mentalitetit. Pra jemi pak a shumë në të njëjtën fizionomi familjare. Ata janë shumë të thënë pas familjes, pra pjesa e patriarkale aty ekziston akoma, shumë e fortë, gjë e cila edhe këtu është trashëguar më së miri. Sado që vitet e fundit ka rënë pak kjo, sepse edhe dinamikat zhvillimore të ditës janë shumë të shpejta. Njerëzit janë të orientuar drejt punës, ndonjëherë harrohet familja, por në fund të ditës ajo është edhe baza më solide që kemi, familja. Që një aspekt themi që kemi këtu një ngjashmëri me Italinë, mos të harrojmë pastaj që Italia është një nga ato shtetet që ka dhënë aq shumë për ne, në gjithë të procesin që ne kemi pasur të tranzicionit, po themi 33 vjeçar tashmë, Italia ka qenë gjithmonë kranesh. Nëse ne deri dje mbureshim apo e thoshim me krenari që shikoj se ne kemi familjarët tanë në Itali, sot shikojmë që gjithë ato shqiptarë që kanë jetuar sidomos në Italinë e Jugut apo kudo tjetër në Itali. Po kemi edhe italian që kanë bler këtu në Vlorë, është e vërtet? Po. Edhe po jetojnë pensionin këtu? Patjetër. Këtë po thosha. Deri dje shikonim shqiptarët në Itali. Sot janë italianët që jetojnë në Vlorë sidomos, kemi shumë të tillë. Jo vetëm pensionistë, por ata që bëjnë biznes dhe ata që vinë për turizëm. Pra ne pak a shumë kemi marrë më të mirën nga Italia dhe kemi sjell këtu. Ka akoma shumë për të bërë, nuk diskutohet. Pra nuk do ta shikojmë gjën me ngjyra vetëm. Ka dhe ato probleme defekte që ne duhet i rregullojmë gjatë punës tonë, por e mira është që kemi marrë know-how, eksperiencën nga Italia. Gjithë ata të rinj që janë rritur atje dhe janë studiuar atje, apo punojnë atje kanë sjell këtu këtë eksperiencë. Dhe pa tjetër pastaj gjithë italianët që vinë dhe zgjedhin Shqipërinë për destinacion turistik. Tani kam një listë pyetjesh të shpejta për ty si Ermal të zhveshur nga detyra e kryetarit të bashkisë. Nëse të vinë miq nga Italia, nga Emiratet e Bashkuara, nuk e di, kanë mbajtur ato lidhje apo jo. Ku do t'i çoje për plazh? Për plazh, edhe kjo lungomare është bërë shumë e bukur, sado që ankohen njerëzit ndonjëherë që me problemi i menaxhimit të turave të zeza, por sinqerisht ky vit është shumë më ndryshe nga vitet që kemi lënë pas. Ka ikur era e keqe që është shumë e rëndësishme, falë një investimi që ka bërë dhe drejtoria u sjellit këtu. Por nuk është vetëm këtu, pastaj kemi Marina Bay që është pak më poshtë, kemi pjesën e Jonufrës që është shumë e bukur, kemi më poshtë, pastaj vazhdojmë investimin që po bën qeveria shqiptare, lungomarja, zgjatimi i lungomarës, që po bëhen plazhe të personifikuara për gjithë bizneset. Pra do të jetë një perlë, dhe patjetër është plazhi i vjetër Zvërneci që mbeten gjithmonë mrekulli. Sa i përket detit. Ku do të çoje për drek me një restorant mirë? Për drek. Ku nëse mund të them emra pa tjetër më. Mund të them. Ne këtu jemi për të promovuar dhe për të. Shiko, është bërë një investim spektakolar dhe është një djalë me shumë vizion. Dhe ai nga Italia ka ardhur në fakt, që ka emrin Aldo, është gjurma te qendra Kristal apo themi resorti Kristal që kemi pa vajtë tuneli. Kemi pastaj Marina Bay, kemi restorant Joni këtu, kemi pafund te Paradise po doni ju. Opsionet janë nga më të larmishme. Okay. Edhe ajo shumë mirë. Për perëndimin më të bukur në Vlorë, ku do i rekomandoje? A kjo është një pyetje pak, do të thënë që unë nëse e marr nga vetja ime sepse unë
origjinën time, gjyshi im është nga Kanina. Okej. Po do të shikosh një perëndim spektakolar, momentin që je lart në Kanina. Gjithu në mal, në Kala. Në Kala, po edhe të shesh pushimin që është në bypass, që është një mrekulli më vete. Për të shijuar një art, një vepër artistike. Ne mundojmë ta promovojmë edhe këtë sektor, sepse është shumë i rëndësishëm, edhe kemi piktorë shumë të mirë në Vlorë. Por nëse doni të shikoni edhe diçka nga tradita e Vlorës, patjetër që Vlora e vjetër, pra Vlora e vjetër gjithmonë ka disa lokale aty ku një pjesë e mirë e tyre në fakt promovojnë artin vendas, historinë vendas, po doni ju, pra artizanatin, qoftë edhe pikturën. Kemi edhe një ekspozitë pikturës që vazhdon për një muaj në qendrën tonë të kulturës, ku avullati kulturës si quajmë ne. Ku do t'i rekomandoje miqt e tu për të shijuar ose për të njohur me traditën, për të eksploruar traditën vlonjate, Labe? Tani këtu hyme edhe te lumi i Vlorës deri në një farë mënyre për ta parë tamam të solide ato polifoni. Por patjetër, po është e ushqimit. Një xhiro deri në llogara do ta bëjmë patjetër, sepse llogara jashtë. Pastaj gjithë pjesa e lumit të Vlorës dhe ne kemi fshatra të mrekullueshëm që rrethojnë gjithë të bukurinë që ka deti, ku që ofron deti, e cila kthen edhe në diverse, pra është e ndërthurur, është një bukuri e ndërthurur. Pra Zoti ne na i ka dhënë të gjitha. Ne thjesht duhet të shfrytëzojmë maksimumin. Për ecje, për shëtitje, ku do t'i çojë miqtë tu? Tani shikoj, gjithë kjo lungomare këtu është konceptuar e tillë për të ecur, dhe për bikers po doni, ata që përdorin biçikletat është ana tjetër, por unë nëse do të bëjmë tani, kemi një shteg që quajmë shtigje që por i ndërtojmë nga e para, që fillon nga zona 7 pallateve dhe gjithë të lartë në Kanin, deri në Shushicë do të shkoj ajo. Dhe kjo është fale edhe bashkëpunimit që kemi me fondin e zhvillimit shqiptar. Ka filluar projekti dhe shumë shpejt do të mbaroj, vitin tjetër të jetë gati. Pra, edhe për ata që të pëlqejnë hiking, do të kenë këtë lloj komoditeti, ashtu sikur është edhe pjesa pasaj deri në Zvërnë, si është e gjitha perl, duke përfshirë këtu edhe tullin e Sollës, plazhin e Vjetër. Dhe e fundit për peshkim, se nuk iket nga Vlora pa peshkuar. Ku të shkojnë? Peshkim gjithandej, shiko. Po të shikosh sporti i peshkimit aplikohet shumë edhe në fundin e lungomares atje. Është gjithmonë një grup i personifikuar apo i orientuar drejt peshkimit, kanë dhe vargat e tyre, po bëjnë edhe peshkim për sport në atë zonë atje. Dhe pastaj patjetër që ne kemi edhe një grup profesionistësh që merren me peshkimin që dalin pothuajse për ditë për të marrë më të mirën nga çka ofron deti dhe për t'i ofruar pastaj gjendjes për komunitetit, restoraneve, tek shumë e rëndë. Ermal, kënaqësi e imja të shikoja dhe të eksploroja Vlorën nga sytë të kryetarit bashkisë. Mirë të gjetë qa vitin artë. Kënaqësi është e gjitha jona. Nuk mungojnë ngjyrat këtu në pushime on top, por pa diskutim ngjyra jonë e preferuar është ngjyra portokalli e aperitivit perfekt italian që zbukuron çdo foto pushimesh. Tani do t'ju dërgoj në Libofsh për t'ju treguar një histori të vërtet suksesi, në shtëpinë mbi 900 lobëve dhe viçave, aty ku prodhohet me një cilësi dhe standard të lartë, po edhe me një vizion për të ardhmen. Po flas për fermën fshatshe, një fermë dhe një histori që të bën krenar. Të marrë me vete në një udhtim me kafsh, me lop, me shumë përkujdesje, me shumë shije, me shumë cilësi, nuk e di se çfarë tjetër mund t'i shtojmë akoma. Me shumë dashuri. Kafshat janë si puna e njeriu, sa më shumë përkujdesesh, sa më shumë dashuri t'u afrosh, aq më shumë të shërbejnë, aq më shumë të japin. Jemi në fermën fshatshe, këtu në Libofsh të Fierit, ku asë nuk e kisha imaginuar që mund të ekzistonin mbi 900 krerë lopë. E kemi dëgjuar fshatëshe prej
pak kohë është tashmë, por që kishte edhe një histori nga mbrapa, kam kënaqësi ta zbuloj sot bashkë me zonjën Sanie, edhe me zotrin Gjevitin, po kryesisht me ju, duke qenë se jeni edhe presidenti a... Po, e kam ndjerë pak më nga... Po, tre meshku, këtë është një presidenti, është gjej, maman. Shiko, neve kemi një biznes familjar, e kemi fillu biznes familjar, gjithë familja angazhuar neve prindrit dhe dy djemë, dhe gjatë kohës, gjatë viteve, duke punuar, duke u rritur, duke u shtuar, duke marë forca punet të tjera. 12 vite për më përpara, e kujton fshatëshen? Unë e kujtoj fshatëshen, se para si sa të mrinim ke fshatëshja në Libosh, kemi qenë në Golem të Durrësit duke filluar një pikë tregtie të mjeteve bujqësore, duke parë që atëherë ato vite filloi të merrte përparësi bujqësia dhe blegtoria dhe menduam të hapim një biznes të vogël me shitje të mjeteve bujqësore. E mbajtëm gati një vit atë 2010-2011 dhe në 2011 menduam të transferoheshim në Libosh duke qenë edhe njerëzit e bashortit këtu, duke qenë se dhe ky biznes do tokë për bazën ushqimore dhe erdhëm dhe menduam të ngrinim një fermë blegtorale, duke menduar nga ana tjetër dhe financiarisht që është një biznes që ka ushqimin bazë të popullsisë dhe thamë që duhet të ketë jetë gjatësi. Sa krerë keni pasur në ato vitet e para? Kemi fillu me 37 krerë. Lop, kemi ndonjë prezente që i kemi marrë për momentin, sepse kanë një cikër dhe lopët që kalojnë 4-5 vjetë, mas pilljeve të 4 të 5, fillojnë edhe vjetërohen, paksohet ushqimi dhe skartohet, dhe rinovohen me mushqera me lopë të reja, kështu që nuk besohet. Qëfar race ka për bazë? E kemi fillu me racën Oshtenë, sepse tregtinë atë viteve të para e kemi fillu nga Holanda, sepse atje kishte një ecuri dhe një zhvillim të madh fermave blegtorale, me prodhim të ri të lartë qumshi dhe filluam atje. Rreth 4-5 vjet të para kemi filluar vetëm me racën Oshtenë. Pastaj vite më mrapa kaluam në këtë tregu gjerman, duke u furnizuar edhe nga e njëjta lopë, po e kemi marrë në Gjermani. Dhe duke i mbashtruar vetë këtu në fermë? Duke i mbashtruar vetë, duke rritur biçat femra, duke i rritur për t'i bërë mushqera, për të bërë remontin e stallave, heqim lopët e vjetra dhe lëmë mushqera, dhe në disa raste dhe kemi shitur. Po më rrallë kemi shit femra, me shkuj pasaj i shesim. Dua të tregoj tani për ushqimin që konsumojnë lopët e fermës fshatëshe. Janë arët, tokat, me të mbjella, grurë, misër, jonjë, rrethe për qarkë, zonës e Libofshës, të cilat përbëjnë edhe recetën ushqimore të konsumit të këtyre lopëve. Së bashku me të tjera dritëra, farëra, një recetë austriake, i bën këto lopë kaq prodhimtare, kaq të shëndetshme dhe kaq me qumësht të shishëm, sepse vërtet jetojnë në parajs, në parajsën e lopëve. Këtu është zona e infermierisë, ku lopët veçohen ato që janë identifikuar me probleme shëndetësore dhe trajtohen nga mjekët veterinerë, nga Fabio, nga Bruno dhe një praktikante. Për mua është një gjë e rrallë të shoh një vajzë në një stall lopësh që vazhdon veterinari në vitin e tretë dhe këtu bën praktikën. Është diçka nga dëshira, më të drejtën, sepse që e vogël e kam pasur shumë qef veterinarin. Dhe gjëja parë që bëra, që holla degën e parë, kur shkohen për 80 degët në shkote, lajnë që se misja veterinare. Nga teoria, mësimet e shkollës, leksionet aty, në praktik, ardhja këtu në fermë, duke u marë konkretisht me kafshën, ka ndryshim, a ka vështirësi? Ka pak vështirësi, po kënaqësi normalisht që ka, sigurisht. Është pak më ndryshim, sepse teoria nuk është të mëson, por është shumë ndryshe praktika, shumë ndryshe. Arrin të mësosh më shumë dhe se jo të bësh
Një veterinere ardhshme. Një veterinere ardhshme, sikur se janë Bruno edhe Fabio. Prej sa kohë është ke këtu veterinere në fermën fshatshe, edhe krahasuar me bashkëmoshatarët e tu, cilët kanë një profesion ose kanë dëshirat, pasionet tjera, sa e ke gjetur veten në këtë fush? Unë kam tani pothuaj se 3 vjet që nga të shka mardur nga bankat e shkollës dhe po menaxhojmë dhe administrojmë kompleksin këtu me pothuaj pak më tepër po them se 1000 krep. Dhe e bërë siç duhet, kjo është diçka e mrekullueshme. Nga jeti? Nga Vlora. Bashkëmoshatarët e tu vlonjat bëjnë qef në për plazhe, ti këtu në fermë. Kjo është e ardhmja, nga këtu fillon çdo gjë. E bërë siç duhet, thash, me një vizion dhe investime të zgjuara, është punë e thjeshtë, e menaxhuar bukur dhe me rezultate të kënaqshme. Kështu që bashkëmoshatarët e mi duhet shkojnë drejt fshatit, gjithmonë më shumë. Pastaj për plazhin ka kohë. Ti si ndihesh? Për sa kohë ke studiuar atë degë veterinarinë dhe këtu mendoj që je në vendin e duhur për ta ushtruar si profesion? Patjetër që po, sepse është vendi ideal. Në fermën tonë ne mundohemi të ndjekim sa më rigorozisht protokollet dhe të mbajmë një farë standardi që neve na duket i përshtatshëm. Dhe normalisht gjithkohës mundohemi që të qëndrojmë të përditësuar me të rejat më të fundit, dhe pse jo të konkurojmë si në Europë dhe si kudo që përsa ko punojmë në këtë sektor. Për të arritur një cilësi maksimale të produktit. Ligori me stetoskop që ka pritur ka përcjell, ka sjell në jetë, ka shumuar artificialisht. Çka bërt tjetër me këto lopo ligor? Gjithçka, terapitë, inseminimet, çto je këtu? 10 vite. Më shumë i kalova 10 vjet në Dipri. Si duket puna në fshatë? Mirë, shumë mirë. Sa vjen dhe është bërë më mirë. Edhe këta, po këta brezi, si do duket? Këta më mirë nga ne. Më mirë? Po. I ka mësuar në shkollë? Po, studenti dilë me i mirë nga profesori. Pa tjetër. Se ecën, janë djemë që e dëqërojnë profesionin, ja djemë punëtorë, vinë nga qyteti, punojnë në fshatë, gjë që ndo të rravë. Gjë që ndo të rravë me djemë të fshatit, jo më këta që janë djemë qyteti. Nuk ka edhe vajza që e zjedhin si profesion. Bëhet me këndsh me puna, besë. Po, normal. Portat janë hapur, është ora 12, është mjelja e dytë e ditës, lopët vinë nga stallat nëpërmjet një korridori në dhomën e pritjes. Deri sa t'i vi radha për të çliruar qumshtin i cili mblidhet, milet në mënyrë automatike dhe lopët vazhdojnë jetën e tyre të qetë për 7 palqefe në këtë fermë ëndrash. Do të shohim bashkë tani se si vijon procesi. Nga dhoma e pritjes, mbasi janë grumbulluar të gjitha lopët në këtë ambient, i vjen radha njëra pas tjetrës në momentin e mjeljes së tyre. A mund t'ja japun njërë me dorë kështu? Dhe kemi aparat, ne bëjmë të fshirin dhe shtrydhin e gjithë, pas taj vendosim aparatit. I fshin gjitha të kapra, pas taj bën shtrydhe të këtë dalin ato toksinët. Këtu të shtrydhe? Të shtrydhe me dorashk? Po, me dorashk e shtrydhe, dilë qumsh. Ka që mjafton? Po, për bërët 4 sisë, ka 4 sisë, e? 4 sisë, pra 4 sisë. E kam larë, e kam pastruar, është gati për t'i vendosur... Gati për t'i vendosur aparatin. Aparatin. Sa zgjat procesi i mjeljes? Gati 5 minuta, për shembull. Për 5 minuta, sa mban një round, sa lop mban? 36. 36 lop për 5 minuta mbarojnë punë. Po. Aparati ka vetë vakumin. Si. Dhe mile. Leja ku filloi? Po. Po.
shumë mirë, është diçka e thjeshtë. Këtu po ndodh diçka shumë interesante. Lota e parë që kishte ardhur në radhë dhe u fut e para në makineri, pas ka pasur jashtëzakonisht shumë qumësht për të dhënë. Ku e kuptojnë këtë, sepse akoma nuk i kalshuar gotat nga sisët e saj, se në mënyrë automatike, në momentin që mbaron qumshi, si kurse janë lopët e tjera në vazhdim, i bien gotat. Kjo vazhdon dhe vazhdon dhe vazhdon t'japi qumësht. Dhe presim tani derisa t'i lëshoj gotat. Kjo do të thotë që mjelja përfundoi me sukses. Këtu është dhoma e check-init, dhoma e kontrollit, duket sikur po vinë të marrin raportin, si kanë dalë me prodhimin, si kanë dalë me shëndetin. Kompjuteri dhe sistemi menaxhimit na lejon që i kontrollojmë lopët në live, pra në kohë reale në procesin e mjeljes. Çdo njëra nga këto slotet e tuaj përkon një çipi, pra kafshës specifike që është tek posti mjeljes dhe litrat që është duke dhënë ajo në këtë kohë live. Çdo ngjyrë tregon një status të caktuar të kafshës, ndoshta një vonesë në mjelje, ndoshta një problem që mund të ketë që më pas të pon vëmendjen tonë, ose nëse ka nevojë për të zbatuar një procedurë të caktuar. Më trego një round që ka përfunduar. Këto janë? Këto që ka përfunduar. Me më shumë litra kemi 1562-in, 15 litra. Kjo këtu 17 kjo. 16.3. Po më pak nga të gjitha kush ka bërë? Është duke u mjelë tani. Janë normalisht janë këto që janë fillim të mjeljes akoma, se fillon procedura nga këtu dhe shkon. Në një problem shëndetësor kemi vretur, ka kapur aparaturën? Jo. Fatmirësisht. Dhe kjo tregon 17.6 litra që i përkojnë vetëm kësaj mjeljes. Po. Imagjino me 2 mjelje të tjera sa shkon totali? Në total për 50 litra, 60 litra. Fermenton rekorde, mund të them, mbi 80 litra. Qa i bëni asaj që prodhon 80 litra? Asgjë, i urojmë fat. I këndoni. Bashkë me Bledin kemi ardhur në një tjetër ambient të fermës, të stallës. Këtu po më tregon është materniteti. Këtu është po 21 ditë që lopët përgatiten që do të pjedhin te ky vend këtu. Çfarë ka të veçantë? Pse janë të veçuara këtu? Po janë të veçuara se këtu është momenti i parë që lopa rifutet është 21 ditë para se të pjelli dhe këtu është sa më e qetë, më shtruar me kash të lishme gjëja që lopa të pjelli sa më lishëm, të ndjeri viti sa më lishëm që të pjellim në më kushtet mëse normale dhe mëse të thjeshta. Kur kuptohet që është gati edhe nuk po e mban më, do e lëshoj. Po sepse ajo del na mbrapa, një fjalë del në formë tullumbaceje dhe jep shenjat e para që ajo do është momentin e pjesë. Në atë moment e mamë fusim tek ky sektor këtu, që ajo tjetër e veçantë e pa shqetësuar nga kafshët e tjera dhe pjellim në kushte komode. Naturalisht apo me operacion? Naturalisht, në kushte komode. Sa zgjat shtazania një lopë? 9 muaj, si punë njeriu. Pastaj si procedohet me të voglin, me viçin? Në momentin e parë që viçi del, e ne e lëmë gati gjysëm mo 30 minuta dhe 45 minuta që lopa ta lëpi, që ta lopa mi fjallë me të lëpire që i bën viçin, ta mi presi në jetë, e rinjallë viçin e kryon kushtet optimale që viçi dalë sa më i fort dhe sa më kërë në rezistencë në vazhdimësin e vetë. Që viçat shkëputen nga nëna pas lindjes, por vazhdojnë të kenë një lidhje deri diku me qumshtin, me ushqimin e tyre. Sa herë në ditë ushqehen viçat? 3 herë në ditë na ushqehen me qumësht. Kjo është makineria që i shpërndan qumshtin, apo jo? Kujtime sa kohë ke që punon në fermën fshatshe? 4 vjet. Gjithçka në rregull? Gjithçka në rregull është. Më tregon një histori me viçat. Ke histori fshati me viçat? Historia tani ka sa të duhesh, po gjithsesi jam e kënaqur që punoj këtu. Kur i sjell ushqimin, kur i sjell qumshin? Po. I dukesh ti sikur je në natyrë. Po, kur fillon me çajin ato që duan të ushqehen. Dhe ti vjen me makineri dhe i ushqen apo jo? Po.
4 godin që i është shtuar së fundi ambienteve tuaja duke sjell një produkt fshatshë rreth një vit. Natyral. Është drejt nga qumshi i lovëve tuaja. Po, është e vërtetë që ky biznes nuk mund të kuptohesh pa mbylljen e plotë të ciklit të përpunimit të produktit qumshit. Dhe them si biznes sepse është më së nevojshmi që një biznes kur e fillon ta kesh të mbyllur si cikël vetë dhe të mos mbetesh në të dorën e të tretëve. E dyta, koha e bie që fabrikat e përpunimit duhet të jenë edhe me brende të posaçme që të mos ngatrohesh me shumë produkte të qumshit, me shumë patenta të qumshit, po mbyll vetëm ciklin e patentës së qumshit tonë dhe je më i sigurt edhe nga ana higjenike dhe ana e bio, që e kemi një ushqimin bio. E dim, do me thënë, që kemi një brand bio, e dim që kemi një brand që mund të ja japim konsumatorit pa frikë, dhe jemi shumë të knaqur që deri tani konsumatorët kanë qenë shumë të knaqur. Jemi futur me tregun në Tiranë para një vite gjysëm, para 8 muajsh jemi futur në tregun në qytetin e Durrësit, në qytetin e Fierit, në qytetin e Vlorës dhe tani këtë verë jemi futur në gjithë jugun e Shqipërisë deri në Saranë. Mendojmë dhe shpresojmë që do pëlqehet nga të gjithë, kjo është kënaqësia çdo biznesi kur e krijon. Dhe kjo është kënaqësia edhe imja që të jemi pari sot këtu për ta vizituar nga afër dhe për të treguar produktet fshatshë. Juve ju falenderojmë dhe unë do t'ju rekomandoja sepse kemi një personel shumë të kualifikuar në fabrikë që ne personalisht jemi të kënaqur. Me në krye teknologun e fabrikës tonë, që vjen që nga Tirana dhe këtë duhet ta theksoj, vjen çdo ditë që nga Tirana për të punuar me ndërgjegje këtu dhe e bën punën me një cilësi shumë të lartë. Pasi qumshti është mbledhur, është mjel nga lopët, është depozituar në për kazanët gjigant, ka kaluar në për këto tubat, ka ardhur këtu në makinerin e pasterizimit dhe gati me mevlanin për t'i dhënë drejtim. Për të standardizuar si produkt, në varësit të produkteve që ne provojmë, kosit, djasit, kaçkavallit, bëhet standardizimi me anë të pasterizatorit, që bëhet temperizimi qumshit, pasterizimi, azisimi mikroorganizmeve dëmshëm, standardizimi i yndyrës, dhe pastaj kalohet për procesin e paketimit me tan, mbushjes, si mas llojit të produktit. Ky është homogenizimi, që bëhet homogenizimi në 150 bar me two stage, një që është teknologjia më e re e GEAS, një marke gjermane, që bëhet homogenizimin me dy stade, që për të bërë një homogenizim perfekt të qumshtit, për produktin e kosit dhe qumshtit, përdoret konkretisht. Pastaj këto janë dy tanket që mbahet qumshti para se të kalojë në paketuese, që bëhet paketimi pastaj në gota ose në bidona sipas produktit. Dhe kemi procesin e kosit. Kosi, ndryshe nga ai që përgatisin dikur në shtëpi, këtu në fabrikë hidhet në gotë qumësht, i lëngshëm. Me, dhe që ndodhë pastaj, si bëhet dhe, kosaj? Atëherë, ai bëhet kosë sepse qëndron 4 deri në 5 orë në fermentim, që formohet struktura e ngurt e kosit, në ndëprimin e bakterive laktike që janë kulturë starte. Fermentohen aty. Fermentohen dhe bëhet kosi që ne shijojmë, që shohim kur e marrim prapë në gotë. Nga ky moment që ti e prodhon kosin këtu në fabrikë deri kur del në treg, çfarë date skadence, çfarë afati skadence ka? Ishte nga kosi i shtëpisë që zartohet për 3-4 ditë, kosi që ne prodhojmë është në kulturë të pastër dhe mund të qëndroj 4 javë i freskët sikur është më shumë sot. Ndryshe nga perceptimi që gjithë pyetim se 3 ditë, 4 ditë duhet prishet, zartohet, kosi me kulturë të pastër. Sa i takon qumshtit? Qumshti nuk qëndron, qumshti qëndron vetëm 5 ditë, sepse aq është koha, prandaj qumshti freskët sepse qëndron vetëm 5 ditë, sepse pastaj fillon pishja e tij dhe qëndron vetëm 5 ditë nga data e prodhimit. Ky paneli këtu është për kontrollin e gjithë dërgimit të qumshtit. Ne dërgojmë për qumësht, për kos, për djath bardh, për djath kaçkavall. Nga ky panel kontrollohet edhe marrja e qumshtit nga depozitat,
edhe dërgimin se ku do e dërgojmë në mënyrë automatike, në fjalë që njerëzit mos kenë asnjë lloj kontakti me qumshtin. Qumshti merret që atje dhe shkon deri në destinacionin e vet pa pas asnjë lloj kontakti me e robotizuar e automatizuar. Automatizuar e gjitha, gjitha automatike. Mjafton ti japish opsionin se ku do të dërgosh, edhe e dërgon automatikisht në destinacionin. Nëpërmjet linjave që janë gjithë të instaluara inox. Këtu është kosi që pas procesit fermentimi 4 orë gjysë kalohet në ftohje, po një të vend pa lëvizur produkti, kalohet nga 25 gradë në 2 gradë që bëhet mpiksja e kosit. Tani është gati, kanë kaluar 4 orë nga paketimi? Tani kanë kaluar 4 orë gjysë nga paketimi dhe po ftohet. Mund të jetë gati për konsum? Po, është gati për konsum. Po është qikë më ngrohtë se sa koma nuk ka rënë 2 gradë, për 12 gradë. Jemi në një tjetër dhomë frigoriferike ku ruhet, konservohet, stazhonohet. Kosi, djath i bardhë nëpër kontejnera. Djath i bardhë që stazhonohet për 3 muaj dhe pastaj bëhet gati që futet nëpër basketa për konsum. Kurse kaçkavalli qëndron 6 muaj në stazhonim në raftet e bredhit. Pas 3 muaj që bëhet stazhonim në kontejner, pastaj ndirret dhe hidhet në basketa. Që është gati për konsum. Fshatshe 100% natural nga qumësht lope i pasterizuar. Pesha 900 gram dhe tani është feta. Po, kjo është feta i stazhonuar dhe i gatshëm për konsumatorin. A, pa, pa, pa. Edhe kaçkavalli? Po, sigurisht. Kaçkavalli pasi qëndron 6 muaj në stazhonim në rafte, pastaj kalohet, pritet në copa dhe futet në vakum për që është i gatshëm për konsum. Për të dalë në treg. Për të dalë në treg. Siç duhet. Me krip, me krip, tamam, me shije, me shije dhe me freski. Çfarë do tjetër? Kjo është më e mira që të mund marrësh nga ferma dhe nga përpunimi me standarde dhe me cilësi. Lopët janë në luks të vërtet, të freskuara nga ujë që spërkat her pas here shpinën e tyre që gjithë si përfaqen e trupit të tyre për t'i mbajtur të hidratuara dhe freskia që vjen në përmjet këtyre ventilatorve i mban ato të qeta dhe në formë të gatshme për të prodhuar qumësht për gjatë gjithë ditës. Në përfundim të kësaj eksperiencë këtu në fermën Fshatshe, kam mësuar shumë gjëra që nuk dija rreth lopëve, qumshtit, përpunimit të tij dhe kam zbuluar një ide biznesi që ndoshta vitin tjetër mund ta zhvilloj, duke ju referuar të gjithë nën produkteve të përpunimit të qumshtit, vëre që mungon akulloria. Jemi në verë, kush nuk do të konsumon të akullore, biznesi im do ishte në maja me qumësht freskët Fshatshe. Prisni se ku i dihet, ëndra janë mbase dalin, mbase realizohen. Një tjetër histori suksesi që na shoqëron çdo ditë është uji Alkaline Active me pH-in 9+ që shkatërron toksinat, na mban të shëndetshëm dhe të hidratuar si çdo uji tjetër. Unë kam me formatin sportiv Alkaline sepse ka disa formate ti e ke baby. Unë kam baby për bebet, po kështu e pi pak nga pak. Unë shoqëroj pak nga pak. Ka publicitet e kthehemi pas pak. Ja ku jemi për sëri miq këtu të Hotel Regina Palm dhe si që po e shini nuk i druemi fare këti djelit të nxehtë sepse Rila Steel është ombrella jone padukshme. Me një histori mbi 50 vite eksperiencë në prodhimin
e linjës dermokozmetike për nevojat të çdo tip lëkure nga problematikat më të ndryshme, zgjidhja është vetëm një, Rilastil, ndërsa për diellin është linja Sun System, Rilastil Sun System, të cilën e rekomandojmë për të marrë dhe ngjyrë çokoladë dhe të shkëlqyeshme në lëkurë siç Lej, që tani do të na prezantoj një material shumë pikant. I kërën pikës, kam takuar dy artistët më të kërkuar të skenës së viteve të fundit. Kozman dhe Skerdi janë bërë bashkë një bashkëpunim të freskët, që ka pasur shumë sukses. Le ta ndjekim së bashku. Ditën e sot me jemi backstage në njërin prej klipeve që ju tashmë keni dëgjuar, por ama sekretit i zbuloni vetëm në Pushime On Top. Ekskluzivisht jemi me Skerdin dhe me Kozman për këngën Qyçek. Qyçek, Qyçek. Më thoni tani si do jetë kjo vera? Bum, qika bum, ë? Shumë, ha? Shumë bum bum, I think. Do keni shumë koncerte, bashkëpunime? Po gjithmonë për atë bëhet e gjithë kjo në sojnë za lufta. Tani, duke qenë që është vera, do bëjt ca lojra, se vera është mbushur me lojra, me qef, lojra të bukra, interesante, do zgjidhni mes dy alternative, do jetë një quiz, kështu që të zbulojmë në përmjet quizit më shumë për ju, edhe në një mënyrë që unë mos ju provokoj shumë, se unë jam shumë e but let's go, në këto. Let's go. Romantik apo aventurier? Strictly single. Well, edhe kur je single, a je romantik? Aventur. I can be. Gjëja më romantike që ke bërë? Keep it secret, that one. Okay. Okay. Skerdi, ti si je? Varet nga situata. Kush është situata? Për shtatë me situatë. Gjëja më romantike që ke bërë për pas shorten? Kam bërë shumë. Shumë. E ke dashur shumë. Normal. Derisa jemi bashkë, po. Byrek apo fli? Dyat. Të dyat? Po, dyat. Të dyat, edhe unë të dyat. Pushime në Bregdet apo në Mal? Si e ti? Në Bregdet. Mm-hmm. Mal, edhe pse jam në jugu, po. Po pse në Mal inspirohesh, apo? Po, së di, jam pak i natyrës, kështu si person. Fiton apo shpenzon më shumë? Dyat ka pak, po ma shumë fitoj. Po ti, Skerdi? Zemë. Normal, shko vetë jetë është shpenzim. O, quna jeni shumë të thellë sot. Nuk e di. Thellë, jemi. Okej, merë vendimet me zemër apo me mendje? Varet se çfarë vendimi është. Po zemra, sikur këto vendimet e zemrës, sikur në ngjisin më shumë, apo jo? Por me zemrën është locked. Locked, okej. Okej, po ti Skerdi? Sashmë. Qysh e situata, vazhdo. E, o ti, papagalli. Ja, në zemrë. Mos e kopjo Kozmanin ti. Jo, veç, unë e thashën para, jam qysh e situata. Qysh e situata, në varësi. A, qa jeni ju, një të vërtet të hidhër? Apo një genjeshtër të bukur? Një vërtet. E vërtet është gjithmonë. Edhe kur të lëndon? Edhe kur të lëndon. Së klerë. Edhe pse vuqme pësh me sakta. Këtu keni folë më shumë, quna, nuk e di jo, ju prej ka me sa duket. Një natë të qmendur me miqt, apo vetëm me partnerën? Se, tash... E zërë si kur e ke? Of course, we're gonna do a big pie. Gjithë bashkë? Po, gjithë bashkë. Ke Kozmani me mbyti për zotë. Jemi bashkëfundim, kështu që njësoj. Edhe ti njësoj? Po, njësoj. Pa kemi përkenë në bashkë, që dhe... O Vesa, po si si vjen turp këti, si si thot me miqë. Me që në frekuensi, të momentin në FM jemi. Dashuri pa kushte, apo para me thasë? Para me thasë. Ashtu, o? Well, me para zgjidhen shumë. Ashtu po flitet për momentin. Po tani ne themi ne jo po dashuri apo. A bëhet lufta për para? Okay. Se ti ke kry punat fush edhe gjithë kemi kryen.
Tani thua pse jo mos ti ket parash. Okej. Dush në mbrëmje apo në mëngjes? Dyat. Okej. Varet nga situata. Okej. Tatuazh me partneren apo me mikun e ngushtë? Tatuazh me veten. Mos tuj varet, ha? Jo, me veten ashtu, ta vëm puna. Nuk kena një matchy-matchy. No, matchy-matchy, no, matchy-matchy. Nuk je nga këto. No, no. Po ti... Ca nota, kështu ca shkronja, deri kaq. Shkronja? Ka një gjysëm. Ti pa shkronja. Matchy. Talëni, po ka sa të duash që bëjnë matchy-matchy, po... Tap the hand. Lojë. Si talën. Lojë. Vajt nga situata. Vajt nga situata, pro. O, bo, qmënduri në skenë apo në shtratë? Po, ku dush të apojnë atë qmendurin? Varet veç prap të dalim të situata prap. Qa, po shepo me të kjo situata, ako me me të situatë zonde. Qysh është edhe njërë fyqin? Qmendurin në shtrat, apo? Shtrat. Okej. Po, dakord. Si s'talas me kryat atjeta. Shtrat, direkt. Shtrat, po. Okej, një muaj pa marrëdhënie seksuale, apo pa muzikë? Asë një onën. Të dyjat janë. Po mirë, nëse do zgjidhje. Shtrati, jo, prap, qa, do ngasmon kjo përdo një... Shtrati zgjidh shumë probleme. Po, stresa. Po, qëtiran. Kështu që ashtu vjen dhe inspirimi. Tani do luajmë një loj tjetër, po në nevojitën shocat, edhe do ju lejt të lirë pas taj, se e di që keni shumë me shumë punë për të bërë. Tani erdi pjesa ime me preferuar. Real apo fake news? Kemi disa tituj portalesh për se cilin dhe se cili duhet të gjej për tjetër nëse janë të vërtet apo fake news. Do ta fillojmë për Skerdin dhe Kozmani do përgjigjet për Skerdin. Nëse gabohesh, do pish një shots, nuk kemi qa të bënë. Titulli i parë është i fijuar, për Skerdi merë propozim të veçan nga një modele. Ka qenë reale kjo si titull? Po, sa i mirë, që sa i zgjuar. Okej, ki marrë do një propozim nga një fans ti, Kozman? Asnjë, okej, sa djali mirë. Po, sa qëni mirë. Skerdi referen problemet të mda me depresionin. Ka menduar të bëj edhe atë që s'duhet bërë. Që kemi bërë? Okej, si titull ka qenë reale? Tani është egzageruar? Do të kësaj përgjina jo në? Mund të këtesh, bëdë fjallë për jetën tënde. Po, e vërtet, deri sa kam folu në atë temë, normal. Si e ki kaluar këte moment vështirë? Them që jam njëri ju maj fort, deri sa kam përjetu një gjatë tila dhe këshu që e kam rëdzua atë që ka dash tjetë maj fort se mu. Po në ti momentin e vetë misë ose të vështërsis, si e kalon? Unë e luaj Xbox, momentet më të vështira. Po, edhe e kalon stresin? Po, e kaloj stresin. Interesante. Po, shumë e kom. Po, se cili ka mënyrën e vetë, interesante. Gjimin edhe Xboxin e kom. Nice. Gjimi dhe Xboxin. Anti-depression, anti-stress, anti-everything. Shkoni në palestër, edhe... Play games, you know? You know. Get through. Hard. Hard. Pas bashkëpunimit me Ronela Hayatin, prononcot Skerdi, kur më? Asune. Ashtë titull falso, oral? Falso, I think yes, falso, something. Për Ronela Hayatin. Tani ti nuk do t'japish koment, se duke që është falso. Po dhe, që ato, po unë e menoj që jo nuk është. Nuk është, është e vërtet, duha që t'pish do një shots. Po që unë e fiksin që të të një. Ronela, ne kena shumë shoqë, sa për djeni. Kemi koj që bashkunaj dhe në studi, për... Po, ka do një artist që ti do dhe i thoje kur më? Kur asë një bashkëpunim më? Ja. Jesh gënyër më do një? Jesh gënyër nga një? Jam shgënyër për arsujet e shumë, do më thënë shumë gjera që i kam ofru një artist të qoftë edhe për këngë që unë ja kam bëhat i të artiste. A këpëton, do më thënë, ka artist plët që se meritojnë asë tjap dorën nësot, po, fuck it. Nuk ke do një emër ku? Ja, së përmendi unë emër ku. Gëzuar për verën tënde, sa më shumë. Edhe ti po e pia? Po gjdo gjë që po këtë mani. Gjina pra. Cheers për verën. Cheers. Titulli i pest, i fundit. Skerdi se shpeti baba për herë të tretë.
Jo më duket se s'pas na marrun e është fake. Në fakt, a ke plan për të bërë baba për herë të tretë? Dalë njërë. Një vajzë. Një vajzë të duhet? Duhet shumë një vajzë, po duhet që të rritë njërë djemë. Kozman, inspiroshti? Edhe pak, unë. Edhe pak. Mirë, ti kalove me sukses, nuk e di gjithmonë kjo Kozmani kalon këto sfidat me sukses. Okej. Rrefehet Kozman për 45 vjetorin do t'a le muziken. Se besoj, jo. Është fake, po. Do e lije do njëherë muziken? Kur. Asë njëherë. A du që shmojnë dojë dhe për t'i kemi 50 vjetë dhe bejmë në e kangë për shefin tonë. Gjithmonë dhe jeshi përfshirë në muziken. Po. Okej, pas sherit me Baba Stars, Kozman pajtojt me Getuar Selimin. Po, më mendoj që s'është zëna njëherë me Getin, si pas mendimet mija. Sa i mirë je në këtë lojë, të dy jeni shumë të mirë në këtë lojë. Varet nga situata, prapë. Me cilin bësh më shumë nga Baba Stars? Me Getin e kam ten. Kozman merë ftesin për Big Brother VIP Albania. Konfirmon reperi se shpejti do jetë pjesë edicionit të katërt. Kozja? Po ti mos e ndimo. Jo. Se disë besoj që Kozit shkojnë në kësi edicionë. Nuk është sot, po bëja ma shumë dyqysh, po nuk e shokë Kozin për ato. Po këpëton, nuk... Nuk është pjesë edicionëve të tjo. Se duron Kozit, me sa njofën Kozit që këta njësë... Do ishë ti pjesë e Big Brotherit? Kam refuzuar për mi 5 herë. Okej, po gjithmon ka dhe një herë të gjash. 5 oferta kam refuzuar. Albania Big Brother, Kosovën Big Brother... So, yes. Okay, so, no. Okay, nuk do jetë pjesë. Kozman dhe Flori Momajesi bën bashkë, se shpeti me një bashkëpunim. Se besoj, Flori, sërse pënzirë projekte e solo, besoj që të kënë. Ka qenë titull, me vërtet. Ka qenë titull që Kozmani me Florin do bën një këngë së bashku. Unë s'pedisha. Okej, dhe me thënë, ne pas kemi fajnë, sepse titulli qenka jo i vërtet. Titulli ka dalë, po nuk qenka i vërtet fare. Edhe, okej, e fundit, Kozman shion pushimet në Shqipëri me të dashurën e re. Ka qenë titull kë? Kozjo. Kozjo? Shpo tja, ti fëtaj të kohë rritë blakë, po. Ti planë që Kozi? Jo. Titulli ka qenë real, se sa real ka qenë... Ata një kjo do shkoj pushime, po... Do jeti shëqërë? Së di gjë. Së të kam gjuj gjë, asë kam bërë. Si të mbronë kë? Reale ishte. Në me thënë, ke qenë ti vërtet, apo kanë gabuar? Kam qenë, në. Ku do të shkosh me pushtë? Me të dashurën, apo me një shoqë, apo me është ajo tjetër sen. Tjetër? Së qiruar. Si ki planet e verës, ku do shkosh këtë verë, që ta mbyllim me këtë pyetje? Koncerte, gjithë ka dërjem. Ku ki qef ti të pushosh? Ku do zemra? Dërmi shkoj, për fillim, pas taj... Okej, nice. Po ti s'kerdi, ku do shkosh për t'u inspiruar për muzikën tënde? Shiko mu gjithmonë të zdi, unë zdo vertë Shqiprinë, pashu. Nuk është e po aty ndjej në dija mirë, nuk e di në jugën përshama dhe du shumë. Kështu që ande jemi. Në jugë. Ja, pra këto ishin qunat, shumë nice ishin sot, thank you qunat. Ju uroj një vertë mbushur vetëm me sukses. Para, dashuri, qëfar t'ju dojë zemra juaj? Falim derit. Ka që ishte dhe për sot, miq, do t'ju përshëndesim për t'ju rigjetur sërish nesër në të njëtën orë me pushiva në tokë. Dhe rritransmetimin orën 14. Shihemi! Takoj.